themu se kush jam ti do kosh ke drejt. Por nuk themu se kush jam. Ne kemi gjë me ty. Ne kemi asnjë gjë personale me asnjë. Kjo gjë ja është e njoftuar. Drejt pa drejt. Kjo është e njoftuar prej. Është e njoftuar prej 10 ditësh. Nuk është. Nuk hapet rruga si llave, që llave 3 orë sa ke rruga. Janë mos në vinë Anglia. Janë vlogë, janë të shapit vlogë ikin shtëpi tash. Po pse do të marrë? E kupton që ti shkon. Po Ne Po zola unë nuk delas tjere, harroja ke pi. Po të edhe unë për spital jam, se qa, ti kam në makinë, smurë. Po edhe unë për spital me jam. Qa, përgojnë zgotë, ato dalin tjere së delas jim. Ato protestojnë, gjithë me pëse protestojnë të këtu. Po mi pra mrego bra, gjithë pra halë jemi. Ula, ti e kemi mua. Ora, se kam asë gjithë, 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 se kam asë gjith